Impianti trajtimi të ujrave të zeza do të thotë shumë për Vlorën. Sot e tutje Vlora, perla e Mesdheu renditet në hartën e qyteteve më të pastërta të Europës dhe të botës. Krahas ndërtimit të rrjetit të ri të trajtimit të ujrave të zeza për 160.000 banor, u ndërtuan rrugët dhe trotuaret, u realizuan dhe lidhjet e tij me shtëpitë në Vlorë. Është qyteti i autostradave më të bukura, por është njëkohësisht qyteti tashmë i infrastrukturës ujore, ndër më modern. Është ndërtu i sjellësi i cili me përfundim në rrjetit brendshëm do t'u jap vlonjatve ujë 24 orë pa ndërprerje. Por natyrisht Vlora e kishte po kaq jetike impiantin e përpunimit të ujrave të zeza. Kjo është zhvillim. Ndaj thirrjen e tij për ditën e diele quan të natyrshme, edhe numrat i ndan si të fatit dhe të tersit. Pas nesër të zgjedhjes 44, vlonjatet dhe vlonjatët, shqiptarët dhe shqiptarë, përveç mundit dhe djerës tyre, meritojnë dhe fatin e mirë. Dhe ky është numri fatit mirë. Dhe shqiptarët e dirte nuk kanë asnjë lloj arsye që të prekin numrin e tersit, të prekin 29. 44-s i gjen vend kudo. Sonte në ora 7:44 minuta të mlidhemi, festojmë së bashku, fitore!